ndodh në shoqërinë e kryetarit musliman që mendojnë se si ta thire e zonin të vorët, ka hajri vdekme. Kjo ndoshta të topë nuk ndodhë, ndoshta dhe shkup nuk ndodhë, ama rrethin ma gjonë të musliman të kje vareza, ku shkojnë njerëzit edhe e thirin e zonin të vdekme. Po pse e thirë e zonin? Hajrosh kjo, mirosh, i shkon. Po e zonin është për gjallit, e zonin është thotë hajale salah, hajale felah, hajde në namaz, hajde në shpotim. Kujna i thot ajmë e zini? I thot ti e thot edhe mu e më thot. Që ta bëjmë i badet zotin, ta folmi namazin. Se zoni është për me ta përkujtu vaktin, se ti munësh mu habit pas trektijes e pas punës, vesh kur ta një sezonin, kur erdhë i këndia sa shpet, edhe dimo se i këndia, e le punës shkone pa namazin, përkujtim me të thirë, hajde në shpotim. E ti ku shkon të vorët ja thire zonën ati? A si ti shë falë, i shëllë në mazit di bojë hajrë. A më nësi su ka falë, ti 100,000 e zonët që a ma ishë për mi vare ka për t'ja Allah. Ta i su ka falë? Si ka rrasë e ishë dhe Allahit, qka do me bënd të ashti? Do t'arin gjallish edhe njerë, t'abish për mi vërë, ti bërë e se ishë dhe Allahit. Ska mundësi.